بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshiruesit, falënderojmë Allahun Zotin, krijuesin e botrave. Mirësitë, bekimet e Zotit qofshin mbi të dashurin e tij dhe të dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, si dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e Kiametit. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'ahu warina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka as-sawaba fil qawli wal 'amal. O Allah, o Zot, në një me të vërtetën dhe na bëj pasues të vërtetës, në një me të kotën dhe na largon nga e kota. O Allah, o Zot, na bëj neve për atyre njerëzve që dija e tyre bëhet argument për ta dhe jo argument kundër atyre, dëshmi për ta dhe jo dëshmi kundër tyre. O Allah, o Zot, bëj dijen që ne marrim dhe japim ndërmjetësim për ne ditën e Kiametit, atë ditë ku nuk bën dobi as pasuria, as pasardhësit, vetëm se zemra që është e pastër dhe e shëndetshme nga smundjet. Allahu xhelel xhelalu, lutem që na dhurojë dije të dobishme, na mundsojë vepra të mira e të na furnizojë furnizim të pastër dhe halal. Allahu të lutem që të na mësojë atë që na bën dobi, të na bëjë dobi me atë që na mëson, e të na shtojë diturinë dhe urtësinë sa të jemi gjallë. Atëherë po shohim pyetjet që kanë ardhur për sot. Po, cili është kuptimi i sakt i fjalës istawa dhe cili është qëndrimi i ehlusunetit në lidhje me ngritjen e Zotit Allahut mbi arsh? Pa e fillojmë me këtë pyetje. Istawa në gjuhën arabe ka disa kuptime. Ka kuptimin e qëndrimit mbi diçka. Ka qëndrim, ka kuptimin e hipjes mbi diçka, ka kuptimin e pjekjes së diçka, ka kuptimin e marrjes së pushtetit mbi diçka. Dhe kur vjen Kur'ani kjo fjalë, varet se çfarë parafjale ka përpara dhe merr kuptimin e plot. Kur vjen në raport me Zotin e gjithësisë, siç thot Zoti për shembull Kur'an në surën Taha, Ar-Rahmanu Alel arshi steva, i gjithë mëshirshmi u ngrit mbi arsh. Steva, komentin më të mirë kësaj fjale e kanë bërë brezët e parë. Dhe komenti që ato i kanë bërë dhe që kanë përmend edhe Imam Buhariu në Sahihun e tij, thotë ala wartafa, u ngrit lart mbi arsh, lart arshit. Zoti i madh, Allahu, është fuqi plot, i gjithë pushtetshëm, i gjithë fuqishëm. Dhe Zoti nuk ka nevojë për vend, nuk ka nevojë për diçka që t'i shërbejë atij. Përkundrazi, çdo gjë është e krijuar prej Zotit dhe ja ka nevojën Zotit, dhe Zoti s'ka nevojë për asgjë nga gjërat që i ka krijuar. Pozicioni i arshit në raport me krijesat e tjera të Zotit është fundi dhe mbarimi i krijesave të Allahut. Pra, ku mbaron kufiri i krijesave? Me arshin. Toka, krahasim me qiellin e parë, është si një unazë e hedhur shkretir. Qielli i parë në krahasim me qiellin e dytë, si një unazë e hedhur shkretir. Qielli i tretë me të katërtin, i pestin me të qashtin, i qashtin me të shtatin, i shtati me arshin, si një unazë e hedhur shkretir. Dhe mbi arsh, lart arshit, pastaj është Zoti i Madh. Është vetëm Allahu xhelel xhelal. Për këtë arsye besimi i ehlus sunetit është që ta pranojnë këtë cilësi siç është përmendur në Kur'an në gjuhën arabe, pa e interpretuar më shumë se sa aq sa nuk kupton gjuha arabe. Në këtë rast gjuha arabe thot ala wartafa, siç është përmendur në Sahihun e Buhariut. Mbi, lart. Mbi dhe lart. Pra kur është komentuar fjala istawa, mbi dhe lart. Dhe normalisht po të shofësh hadithet e pejgamberit alayhi salatu selam, të gjitha tregojnë se Zoti është lart. Hadithi i robreshës, hadithi i duas dhe i lutjes, Zoti ka turp prej robit, prej njeriut, nëse ja drejton duart. Njeriu kur lutet, nga i drejton duart? Lart. Tja këthej bosh.
Hadithi i robreshës që e pyeti pejgamberin sa sem tha, ku është Zoti? A e thasht, mbi qiej. Tha, liroje se kjo është besimtare. Liroje se kjo është besimtare vërtet. Nuk tha pejgamberin sa kjo zdiga minimalen që duhet di një besimtar nga feja dhe foli gabim. Ti mendon se kjo vajz ose kjo robresh kishe bërë gabim, do ta kishe miratuar pejgamberin sa? Apo do ta korrigjonte? Do ta korrigjonte. Ajetet e Kuranit gjitha tregojnë se Zoti është lart të mbiarsh. Hadithet e pejgamberit alayhis salam tregojnë këtë gjë. Gjithë sahabët e kanë deklaruar këtë gjë. Tabiinët, tabi tabiin kanë një unanimitet se Zoti është mbiarsh. Mbiarsh lart arshit, jo i ulur, as i mbështetur. As ka nevojë, s'ka nevojë Zoti për asgjë. Ka disa komente nga të parët tanë që thotë qëndron mbi të, rrin mbi të, ullur mbi të. Ka komente, për këto janë komente dhe interpretime. Po ajo që ne besojmë është se Zoti është mbi arsh, lart arshit, nuk ka nevojë për arshin. Arshi dhe çdo gjë ka nevojë për Zotin e gjithësisë. Ai është lart ti. Po mirë. Arshi është krijuar vonë, në krahasim me ekzistencën e Zotit. Zoti ka ekzistuar të s'ka fillim. Edhe do të ekzistojë pa mbarim, se është Zot. Apo jo. Arshi është krijuar në një kohë të caktuar. Si ta bëjmë këtë meselen, si ta ndajmë këtë punë. Kur e pyetën njërin prej dietarëve me këtë pyetje, të i thanë, fjalë në Aliut radiallahu anhu, kanë Allahu wala me kanë, uha wal an, ejnë me kanë, kable në khlukal me kanë. Zoti ka egzistuar para se të egzistonte vendi, dhe ajo është atje ku ka qenë për para se të krijonte vendi. Pra vendi, arshi, nuk është përmbledhës i Zotit, se Zoti është ekber, më i madhi, dhe s'ka gjë që mund të përkufizoj Zotin. Dhe tha i hoxha, i menqëm, kur ju përgjigj, tha mirë, tha, po mas i krejoj vendin, zbriti poshtë vendit, apo i qëndroj mbi vendin. Zoti ka ekzistuar dhe ekziston dhe është atje ku ka qenë përpara se të krijojë arshin. Dakor. Po mbasi krijojë arshin. Zbriti poshtë arshit apo është mbi arsh? S'ka dy përgjigje kjo pyetje, ka një. O do të thosh poshtë o do të thosh lart. Kështu që logjika është të thosh lart, s'ka lidhje Zotit. Jesi puna ati se tha, as lart as poshtë, as majt as as djath as. As brënda kësaj bote, as jashtë kësaj bote. E kërë e gjojnë mbreti këtë që po debaton të mibin të imien, a i tani për të mohuar anën nga Zoti, se po të tush lartë e ke kufizu, po të tush poshtë e ke kufizu, po të tush majtës e ke kufizu, po të tush tjartës e ke kufizu, po të tush brënda botës e ke kufizu, po të tush jashtë botës prapë e ke vonë kufi. Po debaton të mibin të imien, e mreti po gjonë të debatin, 3 ditë e 3 netë ka zgjatë debati. Vetëm falshin namazin, hajshin, pas të fillon të debati prapë. 3 ditë e 3 netë. Një për balë, një grupi shumë të madhë. E tha i tha, Khalifi po e gjonë të debatin, dhe i tha, përsërit edhe i heri, i tha këtyre, tha nuk bëndë, as lartë, as poshtë, as majtë, as djathë, as brënda, as jashtë. Edhe kyta një që ditë avut fare në debati, vetëm tha këtë fjalinë, ha ula i komun, dhajon vë rabbeun. Këty në thëju paska hum Zoti. As lart, as posht, as majtas, as djathas, as brënda botës, as jashtë saj. Mënyra më e mirë për të cilësuar in existentin as të thush këtë jonë. As posht, as lart, as majtas, as djathas, as brënda botës. Mënyra më e mirë për të cilësuar in existentin as të thush këtë fjalinë. Me gjashtë presjet. Pse gjithë
frika dhe meraku se po themi lart e kemi kufizuar Zotni. Ti mos e mat Zotin me parametrat fizike, me parametrat njerëzore. Ti besote që ka thënë Zoti dhe shumë gjëra neve Zotin e ka tregu për veten e ti, çfarë themi ne? E besojmë, po nuk e dim se si funksionon tek Zoti. Ajo ka i form funksionimi, po nuk e dim se si funksionon. Dhe hoxha jon, Sheikh Ibn Uthejmini, jepte një shembull shumë të thjeshtë për të kuptuar se parametrat njerëzore nuk mund t'ja dedikosh apo të masësh apo të llogarisësh me to Zotin. Thoshte Sheikhu. Thoshte, ne muslimanët besojmë se kur njeriu në namazin e tij thot Elhamdulillahi Rabbil Alamin, Zoti çfarë i thot? Robi im, më falenderoj. Kur robi në namaz thot Ar-Rahman Ar-Rahim, Zoti thot robi im, më lavdroj. Kur robi thot në namaz Maliki Yawmiddin, Zoti thot robi im, më lartësoj. Kur robi thot në namaz Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in, Zoti thot kjo është besa mes meje dhe robit tim. Le të kërkoj robi im çfarë doj. Kur njeriu thot ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin, thot Zoti ja plotsova robit tim dëshirën që pati. Tani llogaritet në një xhami ku falet namazi yatsis. Ky është duke thonë Ar-Rahman Ar-Rahim, ky është duke thonë Elhamdulillahi Rabbil Alamin, ai është duke thonë waladdallin, ai tjetër është duke thonë ihdina siratal mustaqim. Pyetja është shumë e thjeshtë. Si i përgjigjet Zoti 300 vetave që do falë yatsin në xhamia din hoxha në të njëjtën kohë, njëri thotë i fjalit tjetër thotë fjalit tjetër. Tani o do të jetë duke i thonë këtij, më falenderoj robim, o do të jetë duke i thonë këtij, më lartësoj robim, o do të jetë duke i thonë këtij, ja plotsova robit tim. Po mirë, nëse në xhami 300 veta, po sa veta falen botë tani? Sa me qindra mira janë duke thonë Elhamdulillahi Rabbil Alamin, dhe sa me qindra mira të tjera janë duke thonë Rahman Rahim, dhe sa me qindra mira të tjera janë duke thonë Ihdina Siratal Mustaqim, e kështu me radhë. Si u përgjigjet Zoti gjithë në të njëjtën kohë? Përgjigja cila është? Përgjigja është e ke nisë pytjen nga bim. Nuk mund ta masësh Zotin me parametrat fizike dhe njerëzore. Kështu që kur flet Zoti diçka për cilësit e ti, për atributet e ti, për emrat e ti, ne jemi të obliguar ta besojmë si që ka thënë Zoti, ta kuptojmë kuptimin gjuhësor. Nuk në lejohet të bëjmë për ngjasim, nuk na lejohet të bëjmë shembullim, po edhe nuk na lejohet ta interpretojmë me një interpretim që nuk e mbart gjuha e pastër arabe. Shif çfarë kushti vunda. Gjuha e pastër arabe. Çfarë ka ndodhur me gjuhën arabe? Në gjuhën arabe, duke qenë se çlirimet, ka ndodhur dhe gjuha arabe është bërë pis. Është futur e huaja, interpretimi i huaj, komentimi i huaj. Për këtë arsye arabët sot e kësaj dite, nëse duan të debatojnë në gjuhën arabe, si argumentojnë sot arab? Thonë, nëse do të argumentohesh për gjuhën arabe të pastër, duhet të mbështetesh 150 vjet hijxhretit e përpara. Pra nëse dikush sjell një argument për gjuhën arabe, është debat gjuhësor, letrar, shkencor, morfologjik apo gramatikor. Edhe dy veta që bëjnë debat, thot unë kam drejt për këtë meselë. Thot pse ke drejti? Thot se filan poet thot ka thënë këtë fjalin, këtë poezin, gjë që mbështet këtë mënyrë të analizës që unë po i bëj fjalis. Dhe ky tjetri thot jo. Po i thot ty pse? Thot ky poet ka jetuar në vitin ka jetuar në vitin 152 të hijxhretit. Dy vjet mrapa kohës së argumentimit dhe lejimit të argumentimit me gjuhën arabe. S'merret për argument. Duhet të jetë gjuha e pastër. Për këtë arsye kam thënë, gjuha arabe është argument qofse sillet argumente prej saj deri në vitin 150 në qytetet, deri në vitin 300 në fshatra dhe krahinat e largëta. Pra nëse dikush sjell një argument nga gjuha arabe vitit 200, mirë po personi që ja ka thënë këtë fjalin ose poezin ka jetuar në fshatrat e largët, në krahinat e largëta, të pandikuar nga qendrat e mëdha, siç ka qenë Damasku apo siç ka qenë Bagdadi etj. Fjala e tij është argument, pranohet si argument. Atëherë e pranojmë siç ka thënë Zoti ose profeti sallallahu alajhi wasallam. Në gjuhën e pastër arabe, pa e komentuar
apo interpretuar me një interpretim që nuk e mbart gjuha e pastër arabe. Pa e përngjasuar, pa e bërë shembull, pa i bërë krahasim, dhe pa e mohuar kuptimin real të fjalës. Ky duhet jetë qëndrimi i besimtarit me emrat e cilësitë e Zotit. Do të jap një shembull thjesht. A pejgamberi sa në një hadith sa el mutafihiqun. Sahabët më njëherë pyetën, e çdo të thotë kjo fjala el mutafihiqun? Në një hadith tjetër pejgamberi alayhis salam sa mahmum el qalb. Sa sahabët çdo të thotë kjo fjala dhe e shpjegoi pejgamberi çdo të thotë sallallahu alaihi wasallam. Pra sa herë që sahabët hasnin në një fjalë që nuk e kuptonin çfarë bonin, pyesnin. Vim tek emrat dhe cilësitë e Zotit. Nuk ka një rast të vetëm vëllezër, një rast të vetëm që sahabët kanë pyet pejgamberin çdo të thotë. E kanë kuptuar gjuhësisht se çdo të thotë, edhe kanë qëndruar tek kuptimi gjuhësor. Pse? Sepse ti nuk mund shkosh më shumë tek Zoti vetëm se tek kuptimi gjuhësor. Ka thënë Zoti në Kur'an, në surën Shura, ajeti 11, lejse kemi të lihi shejun, wa hua, es semiu el basir. Nuk ka si shembulli i Zotit, si ngjason asgjë me Zotin, s'krahasohet asgjë me Zotin. Pra Zoti e ka mbyllë rrugën e kujt? E analogjis për veten e tij, e ka mbyllë rrugën. Atë çfarë të bëjmë ne kur Zoti na thotë, unë dëgjoj? Themi Zoti dëgjon. Në dëgjim absolut, si qysh, si funksionon, se dim se si. Zoti shikon, Zoti më shiron, Zoti. Okej, shumë mirë. Po kur vim tek cilësitë e tij veprore, Zoti flet. E njëta gjë, si qysh, nuk e dim ne këtë pjesën tjetër, si. Ne dim që Zoti flet. Okej, dakord. Pa Zoti zbret në qiellin e dynjas në 1/3 e fundit të natës. Si? Nuk e di. Ne besojmë çfarë ka thënë pejgamberi alayhis salam. Po mirë, nëse ti thua zbret, ngjason me kë. Ky është problemi jot që ti fillove të bësh analogji. Çfarë duhet të bësh në këtë rast? Ti duhet të thuash unë besoj siç e ka thënë Zoti, siç e ka thënë pejgamberi alayhis salam. Dhe në momentin që ti fut analogjin dhe fillon të bën mendon, ti ke bërë gabim më të madh, pse se ke filluar ta mendosh Zotin me një nga krijesat. Dhe për mendjen tate, krijesa kur zbret do të thotë se lëviz diçka dhe zbret poshtë. Sepse kështu funksionon te krijesat. A funksionon kjo gjë te krijuesi? Nuk dim. Që funksionon, funksionon, po si qysh tek, ne nuk e dim. Po mirë, si ka mundësi ta njëri ta që ti thua Zoti është mbi arsh, lart arshit, dhe thua në të njëjtën kohë që 1/3 e fundit të natës Zoti zbret në qiellin e dynjas. Nëse një musliman në Amerikë dhe një musliman është në Shqipëri, këtu që ne është 1/3 e fundit të natës dhe ne çohemi të falim namaz natës, sa themi, pejgamberi sa më ka thënë hadithin e njohur të Buhariut, kur mbetet 1/3 e fundit të natës, Zoti zbret në qiellin e dynjas dhe thotë, ka ndonjë që ka ndonjë lutje ti përgjigjem? Ka ndonjë që ka ndonjë dëshirë ti plotësoj, kërkesë që ti realizoj? Dhe këtë Zoti e thotë, atë do ndonjëherë që ta fali, që unë ta fal, deri kur derisa të lindi drita e parë e agimit. Tani një musliman në Amerikë është duke fal namaz në drekës në këtë kohë ose namaz akshamit i bie. Jo. E zënë se kur po fal ikindin, për shembull. Ai është duke fal ikindin. Ai musliman në Amerikë kur bën dua, çfarë beson për Zotin e tij? Se Zoti është mbi arsh. Po si ka mundësi në të njëjtën kohë një musliman i lutet Zotit dhe beson se Zoti është zbet në qiellin e dynjas. Dhe tjetri i lutet dhe thotë Zoti është mbi arsh. Tani ku është gabimi këtu dhe problemi? Tek njeriu apo tek teksti? Problemi është tek njeriu. Pse? Sepse njeriu ka disa parametra mbi atë që është e pamundur. Apo jo? Cili është parametri i njeriu për të pamundurën? Është e pamundur që e njëjta gjë në të njëjtën kohë të jetë dhe të ekzistojë në dy mënyra të ndryshme. Domethënë, Hoxha Ahmedi, ose është në xhamindin e Hoxhat të majtë mësim tani, ose është ku? Në makinë, ose në shtëpi, ose në ku mund të jetë në të njëjtën kohë. Apo jo? Normalisht, kështu funksionon. Po tek Zoti, këtë se di.
Pra gjithë puna është se si renditet analogjia dhe logjika në tekstet e fesë. Në besimin e Ehli Sunnetit çfarë themi? Kurani, Sunneti, ixhmai i të parëve, pastaj vjen logjika dhe arsye. Logjika dhe arsye në renditje sa i bie tjetër vëllezër? E katërta. Ndërsa të tjerë çfarë thon? Thot për dhjerë, arsyeja dhe logjika është e para fare. Dhe nëse Kurani dhe Sunneti ka diçka që se kap mendja, duhet të bëjmë interpretim. Kështu që kur themi ne se pejgamberi sa më ka thënë, dhe kur të mbetet një treta e fundit e natës, Zoti zbret në qiellin e dynjas, do me thënë mëshira e ti. Do me thënë falja e ti zbret. Pse? Sepse thonë është e pa mundur që të ndodhë kjo punë për Zotin. Po pse mërë Zotin ti e analizon Zotin me parametrat e krijesave? Pse kjo pyetje nuk ka qenë shqetësim për shokët e pejgamberit alayhis salam? Pse nuk kjo pyetje nuk ka ekzistuar në atë kohë? Pse? Sepse ata kanë ditë si shembulli i Zotit nuk është askush, besojnë atë që ka thënë pejgamberi te mbarojë. Unë do t'i thosha këtij personi që e ka këtë lloj problemi, si ka mundësi që Zoti i përgjigjet në të njëjtin sekond 100.000 vetave ndryshe kur lexon El-Fatihan? Çfarë do të thotë ai? S'ka si shembulli i Zotit. O, këtu nuk ka si shembulli i Zotit, po këtu ma tanë. Qartë do vlezë? Si shikon Zotit? Valla, të edin vetëm Zotit. Po mirë, për shikimin e din vetëm Zotit, po për këto tjerat. Që logjika e Helusinetit është shumë e thjeshtë. Pranoje atë që ka thënë Zotit për vete. Pse? Njohësi më i mirë i Zotit është kush? Zotit. Panuaj atë që ka thënë profeti për Zotin e ti. Pse? Njohësi më i mirë i Zotit është i dërguar i ti. Dhe panuaj atë që të parët të tonë kanë rënë dakord unanimisht që kështu është, dhe mos e diskuto më. Pse se këta njerëz kur flasin, nuk flasin pa qenë të gjithë të sigurt në atë që flasin. Kështu që besimi i muslimanëve se Zoti është mbi arsh është besimi i Ehlus Sunnetit. Ka dhe interpretime të tjera, ka dhe mendime të tjera, mirë po, kjo është një çështje për cilën nuk ka diskutim. Kurani është i qartë në këtë çështje. Hadithet e pejgamberit alayhissalam janë plot që e tregojnë këtë gjë. Sahabët, fjalimi i parë që ka marrë Abu Bekri. E keni dëgjuar fjalimin e parë që ka marrë Abu Bekri? Çfarë thotë Abu Bekri? Dhe kush ka adhuruar Zotin që është mbi arsh, Zoti nuk vdes kurrë. Kush ka adhuruar Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, Muhamedi ka vdekur. Kjo është fjalimi i parë që ka marrë kush? Abu Bekri. Si ta kush të presabë, si thotë më Zoti, Zoti është mbi arsh. Gjithë sahabët ulën kokët e kuptuan që pejgamberi sa se me të vërtet pas ndruaj jetë. Nëna e besimtarëve Aisha radhiyallahu anha. Kush është kjo për cilën po flasim? Bashkëshorte e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. O e din ajo akidën se din kush tjetër? Tha Aisha unë, gruaja dhe profeti alayhis salam. Dhe ajo po i fliste profetit dhe unë nuk e dëgjoja çfarë po i thoshte profetit. Në një fjalë dëgjoja, në një fjalë nuk e dëgjoja. Ndërkohë që në moment Zoti zbriti, qad sami Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Zoti e dëgjoi fjalën e gruas që po ankohej për burrin e saj. Çfarë tha Aisha radhiyallahu anha? I lirësuar është Allahu mbi arsh e dëgjoj fjalën e gruas dhe unë nuk e dëgjoja dot. Çka kanë thënë imamët e mëdhenj për këtë meselë e Buan Nifia? Çka ka thënë Imam Maliku? Çka kanë thënë për këtë meselë Imam Ahmed ibn Hanbeli? Gjithë në këtë linj kanë ecë gjithë. Dhe vjen dikush sot e hap këtë temë dhe hap këtë diskutim. Le ta hapit, nuk ka problem. Por sepse edhe ai mendimi tjetër është një mendim që e kanë thënë dietarët e kuptojnë etj etj. Por ti nuk mund të akuzosh ata të cilët ecën me këtë mendim se janë shëmbëllues të Zotit, përngjasues të Zotit me krijesat. Si mund të thuash ti këtë fjalë? Si mund ta thuash? Për këtë arsye po të shohësh për imamët e mëdhenj të Islamit në përgjithësi kanë ecën në këtë linjë. Madje edhe disa prej dietarëve të njohur
cilët kanë pas në disa momente interpretime mbi cilësitë e Zotit, kur kanë folë për qëndrimin e Zotit mbi arsh, kanë bajt këtë qëndrim. Kur kanë folë për zbritjen, kanë bajt këtë qëndrim. Kanë thonë, si që thotë Zotit, si që thotë pejgamberi, nuk e interpretoj. Për ta mbyllur me një histori që ka ndodhur në kohën e Imam Malik ibn Anas. Në librin e Ebu Hanifes, i cili dedikohet Imam Ebu Hanifes, kur ka folë për qëndrimin e Zotit mbi arsh, pra të qëndit të Zotit mbi arsh, çfarë tha? Dhe ne besojmë se Zoti është mbi arsh. Dhe kush thotë se nuk e di Zoti është mbi arsh apo jo, ka mohuar se Zoti thotë në Kur'an, i gjithë mëshirshmi është mbi arsh. Imam Malikun, dikush e pyeti, i tha, kejfe stëwa, tha ne besojmë fjalën e Zotit, Ar-Rahmanu Al-Arshi stëwa, i gjithë mëshirshmi është stëwa mbi arsh. Thot, si, e pyeti imamin, si. Përgjigja imamit kush ishte? El-istiwa u ma'lum. Kuptimi i fjalës istiwa në gjuhën arabe dihet. Cili është kuptimi? Mbi, një nga katër kuptimet që ka kjo fjalë. Ul-kejfu me gjhul, si tha, është e pa ditur, e pa mundur për të ditur, me gjhul, e pa ditur. Ul-imanu bihi wajib, të besosh, është wajib. O sualu anhu bidaan, të pysësht se si ke bërë bidat. Pra hera parë që është pyt në historinë islamit dikush për cilësit e Zotit, është Imam Maliku. I pyetur nga kush, nga njëri për cilin imam i urdhëroi të nxirret nga Medinja. Mos e leni këtë njëri të jetojë në Medinë. Pse? Se ky përderisa boni këtë pyetje do të thotë se ka dhe problematika të tjera. Dhe nxorr nga Medinja këtë person. Kështu që është mirë që në këto tematika të ecim mbi atë që quhet et-teslim. Çdo thot et-teslim, dorëzohu për para tekstit. Mos e interpreto, mos e komento, mos e shpjego, mos e krahaso, mos të i kështu apo ashtu, etj. Pastaj ka shpifje sa dush që thuhen për dietarët e islamit. Filani tha kur po shpjegon të istiwan, ul në karrige dhe tha, kështu tha rri Zotin mbi arsh. Këtë, që të mund, një fëmijë i vogël, se bën dot dhe nuk e thotë. A e dini tha se si zbret Zotin në qillin e dynjas dhe ishte në minber dhe zbriti nga shkallët e minberit. Ja kështu tha. Mund të thot një i këtë gjë? Nuk mund të thot një i. Po gjendet në për libra. Po gjendet në për libra. Po është dhe gjë që gjendet në për libra do të thot se është e vërtet. Ne po themi hadithet ndahen të vërteta dhe dobta. Jo më fjalët e njerëzve që shkruen në për libra. Dhe personi që e ka sjellë këtë fjalë është habit. Është njëri cili ka shëtitur botën islame dhe ka bërë një libër për këtë shëtitje që i ka bërë edhe të regon dhe kur shkova në Damask thot e gjeta thot Ibnu Tejmijen duke majt khutbën e Xhumas dhe në khutba i tha a e dini se si Zoti është mbi arsh istiwa dhe ul në atë storin që kishte në minber kështu tha. A e dini ju tha njerëzve se si zbret Zotin qiellin e dynjas dhe zbriti nga shkallë. Por gjithë problemi i Ibn Battutës, ku është kjo histori që ka tregu? Historia, a i thot, kam hynë Damask filan datë. Në datë Ibn Timia ka qenë në burg të kalasë të Damaskut. Ky thot e pash me sytë e mi. Do të thot që a i ka ngju fjalë të njerëzve. Njerëzit kanë pas thonë kështu fjalë, sa i thot kështu për shembull, edhe aje e ka morë si të vërtet. Sepse Ibn Timia ka librat sot e kësaj dite, edhe nuk e thot kur këtë fjalë. Bile ndalon rrëpësisht që njëri të interpretoj cilësit e Zotit, duke i krasua me cilësit njërzore. Kështu që istiwa është, si që gjendet në sahihun e Bukhariut, ala wartafa'a, në ajetin kuranor, Ar-Rahmanu ala al-Arshi istiwa, është irtefa
wa'ala, irtafa'a wa'ala do thot të qenit mbi, lartë, dhe nuk ka kuptimin as të qëndrimit, as të ulljes, as të mbështetjes e tjera tjera. Nëse dikush dëshiron të ndërtoj baza të shëndosha në fe, cilat e në libët me cilat do i propozoje të filonte? Libra në gjuhën Shqipe, interesant bi se si e filon njëri u fen dhe besimin e ti, për shumë mund të thuhet libri të uhidit, libri tre parimet, libri i 20 hadithëve të imam, në ujot, libri rruga e muslimanit. Sa për të nisë dhe për të kuptuar gjërat, pastaj ka dhe libra tjerë që mund t'jenë përkëtyrë në gjuhën shqipe dhe komentuar. Librat e Ibn Utheiminit në përgjithësi në akide janë libra shumë të leta dhe të thjeshta për të kuptuar nga njerëzit. Çdo koment që gjeni në doktrinën islame në akide të ti, mund ta merrni, përfitoni, dhe të dietarëve të tjerë. Pa, me sa di ati janë përkëtyrë më shumëti në gjuhën shqipe, Ibn Tejmijës, Ibn Kajimit, ose dietarëve të hershëm, që kanë qenë për para tyre, si që është për shemun, El Ibane, fi aslit Diane, imam me Bohasen e Shariut, është një libër, prej librave më të bukur të shkruar në akide, po nuk e dija është për këtyre në gjuhën Shqipe këtë libër, në Kalatul Islamiyin, për librave më të bukur të shkruar në akide, se imam e Bohasen e Shariu në këtë libër, përmen i gjmaat, ose mendimet unanime të djetarve të islamit, mbi çështjet e akides dhe besimit. Atë ndrejtën përse për këtë librave, për këtyre në gjuhën shqipe nuk është se jam fort korrekt, nuk është se di se çfarë është për këtyre që t'jap një mendim. Është ai libri i tauhidit i Bilal Philips, duket është një libër i tillë. Nuk di, domethënë fort shqip libra që janë për këtyre, po këto që thash unë janë të sot në tregë dhe mund të përfitoni prej tyre. Kam lexuar një hadith i cili flet për ata që i japin dhe e marrin rishfetin, si të veprojmë në rast të konstitucionit në përgjithësi nuk ofrojnë shërbimin e detyruar për qytetarët pa dhënë rishfet apo në shkolla, zyra, spitale e tjerë. Mitmarrja, rishfeti, është dy llojesh. Ai që është i ndaluar për cilin nuk ka tolerancë dhe ai që është i lejuar kur s'ka zgjidhje tjetër. Rishfeti për cilin nuk ka tolerancë dhe nuk tolerohet është ai rishfet ku njeriu ka zgjidhje, po shkon tek rishfeti për t'ia lehtësuar vetes. Për të përfituar atë që se meriton. Për të, si më thon, për të larguar atë që faktikisht meriton si ndëshkim. Kjo quhet rishfet fetar në kuptimin e gjykimit fetar, kur njeriu jep diçka ose shfrytëzon diçka për të merituar atë që se meriton ose për të çmerituar diçka që faktikisht duhet ta vuante. E nëse njeriu jep për të marrë atë që meriton dhe s'ka zgjidhje tjetër vetëm se duke dhënë, në këtë rast nuk quhet mitmarrë dhe nuk quhet rishfet fetarisht. Nëse njeriu nuk mund ta largojë të keqen e pamerituar vetëm se duke dhënë, ai nuk e meriton atë dënim, atë ndëshkim. Dhe nuk mund ta largojë këtë ndëshkim ose këtë dënim ose këtë të keqe vetëm se duke dhënë, edhe pse ai faktikisht nuk është meritor për të, në këtë rast nuk quhet mitmarrë dhe nuk quhet rishfet në kuptimin fetar të fjalës. Në kuptimin fetar nuk quhet. Për shkak të do të bësh hipotekën. S'ka rrugë tjetër, vetëm se duke paguar. Në këtë rast fetarishti nuk quhet gjunafqar. Gjunafqar kush e merr në këtë rast? Personi i cili
ta bllokon ty në atë formë, në atë mënyrë që ti s'ke formë tjetër për të gjithësinë. Dikush do të thotë po denoncoje. E ke denoncuar dhe s'ka bërë dobi denoncimi për shembull, dhe ty duhet më shit shtëpinë për shembull. Për shembull. Ose hallën e këta të tillë që denoncimi mund të zgjasë dhe mund të zgjasë pafundësisht. Ndërkohë që ti ke hallë, ke problem, ke shqetësim, bëhet fjalë për një mjekim, bëhet fjalë për apo është mjekësi, është falës mjekësia. Kështu që kur njëri u jep për të arritur atë që meriton, ose për të larguar atë që nuk e meriton, nuk quhet rishfet. Dhe kur njëri u jep se s'ka mënyrë tjetër për të arritur atë që meriton, apo mënyrë tjetër për të larguar atë që nuk e meriton, në këtë rast fetarisht nuk quhet rishfet. Po mirë, është dënueshme kjo e dyta? Ligjërisht, është dënueshme? Është dënueshme. Ne po flasim a ke gjuna ke Zoti. Ligjërisht është dënueshme, nuk po themi ne bëje. Ti mos e bëj. Pa quhet gjuna ke Zoti, ne po flasim mëkat tek Zoti quhet atëherë kur njeriu jep apo shpenzon apo shfrytëzon pasuri ose pozitën ose postin për të merituar atë që nuk e meriton, ose për të larguar atë gjë që faktikisht duhet ta vuante ose duhet të ndëshkojë apo e qartë. Allahu dhe më së miri. Halu. Kur nuk i pranohet namazi besimtarit, a ka ndonjë rast? Nëse besimtari e fal namazin sipas gjithë rregullave, s'ka arsye pse mos na pranohet namazi i tij. Namazi në çdo rast është i pranuar. Dhe ne duhet mendojmë mirë për Zotin, dhe Zot mendojmë keq për Zotin tonë. Kështu që namazi në origjinën e tij është i pranuar, nëse njëri plotson kushtet e namazit. Njëri, nëse njëri plotson shtyllat e namazit, nëse njëri është i përqendruar në namazin e tij, nëse njëri është i përkushtuar ndaj Zotit në namazin e tij, namazi i tij është i pranuar. A ka raste kur nuk pranohet namazi? Po ka raste kur njeriu nuk ka plotësuar diçka nga kushtet e namazit. Ka rrezik dhe ka mundësi që në këtë rast namazi i tij mos pranohet. Kur njeriu ka plotësuar diçka nga shtyllat e namazit, ka mundësi dhe ka rrezik që namazi në këtë rast mos pranohet. Kur njeriu fal namaz, ose ka mendjen namaz, nuk përqendrohet namaz, ka mundësi që në këtë rast namazi i tij mos pranohet. Nëse njeriu është në rregull me kushtet, me shtyllat dhe është i përqendruar në namazin e tij, aq sa ka mundësi të përqendrohet, nuk është kusht përqendrimi i tij të jetë non stop 100%, po të paktën me aq sa është i vëmendshëm, inshallah pranohet namazi i tij. Po mirë, ka një hadith që thotë për shembull, nuk e pranon Allahu namazin atij që nuk respekton prindrit e tij. Ose ka, nuk e pranon hadithin namazin, nuk e pranon Allahu namazin atij që ka dal nga nga urdhëresat e Zotëriu të tij. Ose nuk ka namaz ai njeri që bën X veprim. Këtu nuk ka namaz, çfarë ka për qëllim? Ka për qëllim në kërcënimit, dhe nuk ka për qëllim se s'ka namaz apo se pranohet namaz. A lejohet që të merret abdest në tualetet kur je në zyrë? Dhe në këto raste, a merret tejemum? Jo, nuk merret tejemum. Mund të merret abdest edhe në banjë, nuk ka asnjë problem. Bismillah që nuk e thu dot, e thu me mendje, e mendon me mendje dhe s'ka gjë. A i falë Allahot të njërë se pranën uzimin e Allahot me vones. Gjithë ne me vones e kina morë këtë mua betë. Që që inshallah, Zotë, në falë gjithë më të dhe më shiron. Nuk është puna se sa me vones e ka marë njëri ju. Puna është sa seriozisht e ka marë dhe a i vjen vdekja në këtë loj gjendje dhe në këtë loj situatë. Puna është si e mbyllë njëri ju jetën e ti.
a e mbyll në adhurimin Zot, a e mbyll si besimtar apo jo? Në ka lidhje, dikush e thot shahadetin, shtratin e vdekjes, dhe është për banorëve të xhenetit Firdaus. A ka më vonë se sa shtrati i vdekjes? S'ka më vonë se sa shtrati i vdekjes. Dhe dikush bëhet musliman qysh me lindjen e tij dhe vdek dhe vdes qafir, kokra qafiri, si në Verozha. A ka lindë musliman? Musliman kështu. Baba i tij ka qenë falë në këtë xhami. Dhe ka vdek si qafir. S'ka lidhje. Kur e pranon njëri ofend, nuk ka lidhje.